Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, do të vijmë flasim për zhvillimet më të fundit, avokati Romeo Carra dhe avokati njëherësh edhe analisti Përparim Çaça vijojnë të jenë me mua në studio. Sigurisht u ndalëm në pjesën e parë të diskutimit lidhur me vendimin e gjykatës ditës së sotme, gjykatës së posaçme, që revokoi masën e sigurisë së zotit Berisha atë të arrestit në shtëpi. Tashmë ky fundit është i lirë pa një masë sigurie, edhe pse çështja është në duart e gjykatës gjyqtare së posaçme për të vendosur se çfarë do të ndodhë më tej. Do të ketë një pushim, një rikthim për hetime në SPAK apo do të çohet çështja për shqyrtim gjyqësor, është çështje ditësh për të marrë edhe një vendim i tillë. Dua të ndjekim shkurtimisht reagimin e Genci Gjokutaj, të njërit për avokatëve mbrojtës së zotit Berisha pas këtij vendimi të ditës së sotme dhe kthehemi në studio. Po e, dëgjamo, është Strasburgu, ajo është Shpërtheu, po patjetër. Hajde Genci. Pas kësaj bisede telefonike, avokati Sali Berishës Gent Qokuta njoftoi para gazetarve vendimin e gjykatës së posaçme për revokimin e masave të sigurisë ndaj klientit të tij. Sot gjykata revokoi masën e arrestit të shtëpisë si një masë që nuk ka as kushte as kritere për caktimin e saj. Nga sot zoti Berisha është i lirë dhe pasi masë sigurimi ndaj tij. Për zotin Berisha nuk ekzistojnë më kushtet dhe kriteret për caktimin e asnjë lloj mase. Sigurimi e mos harroni që jemi në kërkimin paraprak, SPAK-u le të bëjë çfarë të dojë, SPAK-u duhet ul kokën dhe të shikoj se çfarë ka bërë, të kthehet në retrospektiv, sepse i ka hipur një kali për sprapfi, do të shikoni në më të urgjente se çfarë do të ndodhë. Mos u mërzisni pse u lirua Berisha. Berisha ndodhej me masa sigurie prej një viti. Më 23 tetor të vitit 2023, GKKO caktoi ndaj tij masën e sigurisë detyrim paraqitje, masë që nuk e respektoi. Më 30 dhjetor 2023, gjykata shpërsoi masën e sigurisë në arrest shtëpie. Prej asaj dite Berisha ka qëndruar në banesën e tij teksa ka kundërshtuar vendimet në të gjitha nivelet e gjykatave shqiptare dhe çështjen e ka adresuar edhe në Strasburg. Strasburgu e Shpërtheu ishte në fakt batuta e parë e avokatit Gjokutaj e në fund e përmbylli duke thënë që SPAK i ka hipur kalit së prapsi. Tani unë nuk do komentoj batuta. Po nga një koment të shkurtër tuaj se çfarë prisni nga Strasburgu në ditë me rastin Berisha, po. Ne që jemi të kundër politikisht. Kështu që unë nuk do të hipi kalit së prapsi si zotëria dhe të komentoj batuta, mendoj që këto kërcënime nuk pinuaj SPAK-u herë. Ka aty aq njerëz, mund të ketë probleme dhe problematika. Po ka aq njerëz që do risartohen e do punojnë edhe më fort për këtë. Unë e ndjej që njerëzit kanë vendosur për ballën edhe më fort, duke parë këtë çetim dhe këtë pazar politik që kanë ndryrë këtë drejtësia tani dhe do të kemi edhe gjyqtarë në të ardhmen, edhe prokurorë që nuk janë të devotshëm për të qenë në atë detyrë. Por që koherent të thoja që po kisha qenë prokuror dhe dënoja nano, ta çojë nano për të dënuar për konserva peshku, e shpëtoja Berishën me miliarda, këtu që donë punë. Kështu që ne dim kush është Berisha, e dim që ka bërë, minimumi këti popli i ka borç 30 ca vite jetë, pra janë plaku njerëzit në sundimin e ti, edhe të këtyre që janë tani, dhe që për imbajnë ison Berishës, me cilën rëndë dakord të mos e dënë e korupcionin, ti zjasin jetën vetës tyre, dhe të shtymë për balde me drejtsin, e i farkoj tjetër, po ka i gjithë drejt, edhe përparimi e preku, po që kam dash ta theksoj, të mos ketë dilema, për balde të tjetë më atë, dhe tjetë në fush atje, unë kam thënë dhe tjera, që nuk e kam problem të tjetë një Berishë i lirë, a i kërkoj vetë atë mas shtërnguse, tjetë aty dhe mos ketë dilema. Dhe mendoj që zgjidhje më të mirë kanë bërë ata, që e njojnë më mirë nga brenda partisë tyre, që bën një ndarje me thik parimore dhe nuk mbajtën asnjë qëndrim konformist, pse ky person kishte akoma pushtet mbi një pjesë të antarësisë apo akoma pushtet në lidhje me pazarin politik. Përkundërzi, tani do të jetë përballja e mirë me të keqen, i devotshëm me padevotshëm, parimi me pazarin. Kjo do jetë përballje dhe këtu duhet të jetë synimi kryesor. Partit politike deri tani nuk i ndan më, to parti që janë tani, nuk i ndan më asnjë lloj ngjyre vetë edhe selie, janë bashk, po punojnë bashk
miratuar kodin zgjedhor bashk, ligjin prap në shtator bashk, edhe pra amnistin bashk. Unë e shoh domethënë shumë të rrezikshme nëse ne do ta tolerojmë e do të jemi naiv për të menduar që këtu kemi dy parti politike që konkurrojnë. Tu kemi vetëm një pazar të fligjur politik, i cili realisht... Për ti mbajtu në titat pozita që janë aktualisht, Rama për të rikonfirmuar një mandat të 4 dhe Berisha në kryet opozitës? Po, mandat 400, pa tjetër. Po, 4 popull, vita konë. Ky popull dhe 5 vetat ngelen, duhet të amendojnë, të shkojnë edhe tith, të përgatit. Bërë, nëse do tjetë mollë ndaluar drejtësia, se ky pazar politik i këti surufjasuri, dhe ati tjetërit që mban qeverin, do të vazhdoj këshu, shqiptarët i shkojnë drejt revolucionit. Balë për balë, e do e shojmë, ato zgjasi shumë, e do të bëtë drejtësia mollë ndaluar për jo. Ky person, për të që ka bërë, dhe shtot a i zotëria, ka ndëshuar kushtet, to teoria ti bëjmë e tjerët. A i me atë denigrim që i ka bërë gjykatësve dhe prokurorëve, që se merte njëri për sipër, se i bënte biografinë e shtëpisë ai, duke harruar që ka një palaçollik shtëpi në vetën e kësaj shtëpie aty, ai nuk ka lënë njerëj të lë guximin dhe edhe një lloj normaliteti që të bëjë detyrën. Ky do të ishte 41 biz, ky person atje, i cili ka nxjerr njerëzit në rrugë për të rrahur policët edhe për të djegur parlamentin. Ky është frymëzuesi i gjithë qiellave. Dhe unë nuk e gjykoj dot vetëm thjesht si proces i thjesht. Po shohim ne etikën me Berishën. Ska lidhje as etika me Berishën, as e drejta me Berishën, as një zhvillimi, as shqiptarizimi me Berishën. Ky është anti-njeriu, anti-shqiptari, do më thënë, edhe anti-drejta. Ky është sfida e parë që duhet fitojë shqiptarët. Për këtë arsye, ky i qof fal pazarit politik që ka dalë sot. Me gjithë është sfidë për ne. Ne do i qëndrojë për balë, më fort sa kemi qëndru. Qaqa, një ditë më parë në përcollën protestën e opozitës, të thirrur nga Partia Demokratike, ishin në krye edhe drejtues, sekretari i përgjithshëm i partisë Lirisë, Tedi Blushi, në fakt ra në sy edhe teksa tentoj të blokoj autobotin duke u ngjitur bashkë me një deputet të demokratë, Luan Baçin, për të mos e lejuar që të përdorte ujin për të larguar qytetarët. Gjithsesi ndodhi dhe kjo e fundit. Sot jemi para faktit kur 15 apo 16 deputet të opozitës janë nën hetim dhe 64 protestues qytetarë, ndoshta mund të jenë eksponentë të Partisë Demokratike, të Partisë së Lirisë, që u bashkuan protestës së ditës së djeshme. Së pari, si e pat ndërhyrjen e policisë në dy momente me gaz lociellës dhe me përdorimin e botave me ujë për t'i larguar, bardhi vazhdimisht të pati një konfront me përfaqësues të policisë duke u theksuar se janë njoftuar që protesta do të ishte 3 orëshe të merrnin masa për të devijuar trafiku në segmente të tjera. Ishte proporcionale ndërhyrja si e pat? Tani, ta filloj nga fundi, kjo pjesë e trafikut, edhe këta që po themi partizanët e trafikut lirë që nuk e shoh. Edhe kur nuk ka protestë sonte, ne rrezikonim që të ishim me vonesë fatikisht në studio, sepse është e pamundur të kalohet në sin autostradë apo në qas. Kjo është nuk ka lidhje fare. Kryeqyteti gjithsesi është i bllokuar. Si ka protestë, si nuk ka. Në kuptimin e ndërhyrjes, për mua nuk ishte proporcional, di pse. Po ta shikonë, në mbrëmi se protestë simbolike, nuk e se kishte një masivitet, po themi që tua që ishte një popull jashtë zakon që i madhë. Kishte një orar caktuar, kjo pjesë me gaz lociellës më pas, edhe me botët e ujit, mund të edhe t'ishte evituar. Dhe ajo që më bëmë për shtypje është që gjithmonë kjo pjesë ndëshkuese, 60 veta, nuk e di sa veta, tjera, tjera. Po, 82 total. Ishte pak e tensionuar, nuk e kuptoj pse u tensionua me të drejtën, edhe me policinë e drejtuesit, por një gjë pozitive po shikoj kohët e fundit, që ata që përplasën me policinë të paktën, janë pikërisht deputetet, ose po themi grupi drejtues, nuk është se janë më qytetarët e thjeshtë. Ka një, është një risi kjo. Gjithmonë, këta drejtuesit asnjëherë nuk ishin. Këta të dhënave tregojnë që janë qytetar ose janë pjesa po themi të dorës së dytë. Pjesa kryesore janë, po të shikoni edhe për plasën brëm, ishin deputetet, pra Noka, ishte Spahia, ishte ky i Devollit, pra ishin Bashi, sipas sepse u organizua në 5 segmente bllokimi një herë. Është një gjë e tillë. Pra mund edhe të ishte, po themi, më i qetë, e pak të tensionuar, pra, por numri nuk ishte një numër jashtëzakonshëm. Ishte një akt, po themi, i ri i mosbindjes civile, siç e kanë quajtur, që në fakt është thjesht një protestë e radhës, pavarësisht se kjo pjesa e mosbindjes më kemi diskutuar shumë herë. Po, 77 mënyra ka thënë Berisha, do të shohim tani pas lirimit të tij si do t'i aplikojë. Po unë doja që ta nuk e di se sa kemi kohë, po më ngacmove pak në lidhje me gjykatën e Salzburgut, se është e rëndësishme kjo. Shikoj, ka një gjë shumë të rëndësishme
Por mendimin tim edhe profesionistët e Shqipërisë presin me interes një vendim në lidhje me masat e sigurimit, sepse në praktikën gjyqësore në Shqipëri masat e sigurimit janë të egzageruara në përgjithësi. Edhe për vepra, po themi që janë të lehta, relativisht të lehta, kërkohet gjithmonë një masë shtrëngimi ose me karakter shtrëngues e cila është jo e përshtatshme me rrethanat e faktit apo me veprën që ka kryer. Tek ne arrest me burg është bërë një refren dhe më pas kur edhe gjyqtari bëhet noter, për mendimin tim dhe këtë e kam, besoj që flas në emër të shumë profesionistëve apo kolegëve të mi. Kështu që do duhet të shikohet rast pas rasti, madje shumë herë edhe në kundërshtim me vendimin nr. 7 unifikues të vitit 2011. Kështu që për mendimin tim të shikojmë edhe qasjen që do ketë të Strasburgut në lidhje me masat me karakter shtrëngues, sepse për mendimin tim është super e egzageruar. Protesta, qëndrimet e palëve, pretendimet e tyre, qoftë të kreut të grupit parlamentar Bardhi, por edhe eksponente të tjerë të Partisë Demokratike, nga ana tjetër i themi faleminderit atyre dhe vendimit që mori policia për të ndërhyrë. I themi faleminderit atyre deputetëve rrugaç që juve po godisni maskoke policinë, po ofendoni dhe po bëni. Edhe e kam thënë dhe turpi madh është për policinë, qoftë ka zbatuar në urë palishim që si ka arrestuar ato flagrancë. Besoj të tre tani këtu, edhe ti Dafina me edukimin tonë juridik, je bindur që polici nuk e kodet dot. Asa ofendon dot, edhe s'mu blokosh rrugën, pra është neni 293, e tjerë. Si a kemi borç, ti personi, dhe asë një për ajdutve që shkon brapa Berishës, na blokoj jetën qytet, e të ofendoj njerëzit atje që qakullojnë atje. Themi shtetli në momentin që njofton një subjekt, që politik, njër, edhe një grupime të tjera se duan të fillojnë një protestë. Edhe një. Ai takon policisë, edhe një nuk ka përdevimin e trafikut. Policia s'ka asnjë atribut të fshi parashikimet penale. Bllokimi rrugës tregon që ti policia s'e ka këtë atribut. Bile as kuvendi, domethënë, po se minatoj ndryshimin e kodit me shumicën e cilësuar. A ka të drejtë proteste në këtë vend? E drejta e i vramur këtë protestën. E drejta e protestës nuk është me shtime qytetarin. Të marrë shpeng ti mua, që të mërzitë mund, e pasaj unë të bëjmë mosbitje civile. Këtë e kanë shprehur, këtë idiotësia ta. Kush e ka që marrin peng mua, edhe qytetarët e tjerë? As duhet i shohë, jo më ti të gjojë të shohë në protestë. Do marrin peng ky dhe jarani aji, Bibilushi Metës. Kush e ka? Kjo bëvë e kush i atje, në majtë të autobotit. Ku e gjengë të drejta, godasi policinë ta? E s'janë astrima. Ka shumë i trimëron ky, e i tha, ky ka pasur dy mos më të prit. Ishin 5 segmente blokimi. Ma të lutem, po lutem, nuk më intereson fare. Ndërhyri vetëm në dy prej tyre policia. Ka bër gabim. Ndërhyrin kryetherës tek Bashkia e Tiranës dhe më pas edhe nuk jam zëdhës i policisë. Nuk jam zëdhës. Si e pat, pra, meqense ja, po ja, po ta them si e pat. Mos më devijoj se nuk devijoj kur nga ajo që kam kokën time. E kam smund të them, ma kupton. Është. S'më intereson fare policia, s'jam zëdhës i tyre, zotë di fare për ta. Gabim që s'kan arrestuar ata në flagrancë, e këtë ja them prap, e them që janë të falimentuar, bile po them, kam vepruar në mënyrë antikushtetuese. Shko ti dhe unë, si persona, të bëjmë tek pull një protest ne të dy, me pankart, e ta godasim policin. Vetëm ne. Pse, kur që kanë një mirugaç, kanë të drejt, a shkeli ligjit, të rajnë policin. Kur është një, duhet të rijet ai, zbatohet ligjit ai. Ky është koncepti më i gabuar i ligjit, që i forti këtu është si për ligjit. E dyta, ky ka pasur vetëm dy mënyra. Ta mbaj peng sistemi politik, edhe të vazhdoj këshu në pazar politik, pra ky zotëria dhe tjerë si ky. E dyta ishte ajo që tentoi të bënte dje, destabilizim total, ta shkatërroi entitetin shtet, që ky të mbijetoi edhe të shtyp ditë të tjera. Pa atakte të dhunshme dje? Ë? Pa atakte të dhunshme. Ço është gudasi i policisë? Kishë fëmia im ose vllai im, babai im, do kalonte pa pagurë ai që goditi? Ço kujton ti? Ço mendon ti se kemi lidhur të durojmë portën e Berishës na edhe njerëzit e Berishës? Në mënyrë se si organizua kjo protestë. Dyrsillik total. Për çfarë kanë dalë? Protest kundër sistemit drejtësisë kanë dalë. Për asgjë tjetër. Protest që ky ai duhet mos dënohet. Protest që këta të kthehen pushtet e të vjedhin prapë Shqipërinë. Tata. Për asgjë gjë tjetër. S'ka moral. Protest pa moral nuk ka. Tani nëse një opozit nuk proteston, nuk e di se çfarë opozita është. S'është opozita. Po si, ajo është, dakor? Ajo është ish pozit te ditës analizës së zotit Karas. Nuk ish pozit e zhytur në lum. Ajo është anti opozit. Nuk është opozita. Pjesa, shiko, të lutem që opozita vërtet ja ta mbaroj, atë logjikën time. Unë e kuptoj që fatikisht i kufizohet, po themi, liria shumë njerëzve të cilët duan të udhtojnë, pra kanë probleme dhe hallet e tyre, nuk kuptim të dëgjimit të trafikut. Ta mbaroj. Mirë, mirë. S'ka marr tek policia. Apo s'ka rëndsi. S'ka marr tek policia, do vjet aty.
Dhe në rastin konkret kjo është e vërtetë, por ama nëse do duhet kjo konkuron fatikisht edhe me të drejtën e protestës. Pra, nëse ne do heqim edhe këtë lloj gjëje, të drejtën e reagimit qytetar, tani sa qytetar është pastaj, kjo është për të diskutuar. Dhe pjesa tjetër, që nuk jam dakord është fakti, ne nuk kemi shtet policiesk. Kapi arrestoi fundi brenda. Tani ne këtu jemi, pretendojmë që të jemi shteti së drejtës. Se sa jemi, hajde ta diskutojmë. Jo, dhe për gjesa jemi proceduar të lutët. Për gjesa, po pra, jemi më kesh. Se nisi me që lartë, sa të kemi polici, ne kemi banda. A jam proceduar, jam proceduar në gjendet lirë. Unë them që është exageruar dhe kjo, më gjithë ato janë proceduar. Tani policia nuk mund të marrë zvarë deputetet, se ka ndohë dhe kjo të këne me të drejtët. Dhe këtu do ishte fundi. Pra ajo që është rëndësishme është kjo, sepse nëse do ecim me këtë lloj parimi, edhe kur bëhet maratona, unë duhet të lëviz në Tiranë me makinë, po s'më lejon njëri. Pra, janë disa gjëra të tjera të cilat konkurrojnë, pra do duhet të ketë i farë mirëkuptimin në lidhje me këtë. Përderisa shton 3 orë dhe janë 5 akse të bllokuara, pastë besoj që kjo bëhet me një lajmërim edhe popullatës dhe njerëzve në mënyrë që ose të zhvendosin, po themi, të gjitha agjendat e tyre për të parë sepse do jetë bllokuar. Por ama unë e thash edhe në kryet, qysh në kryet herës. Kryeqyteti gjithsesi është bllokuar. Romeo është i bllokuar çdo ditë. Askush nuk po merret me punët dhe hallet e kryeqytetit në lidhje me trafikun. Është i bllokuar çdo ditë dhe nuk është vetëm kjo. Absolutisht. Është tjetër çështje. Është tjetër çështje. Më leta ta përcoj, më leta. Ai ishte për alergjizim, po çka kemo ke? Në 5 akse. Kjo ose po godasim Erionin, çka kemo dha? Ka po godisni? Po Erionin se këtu do. Po lir në. Po prit tani, ta themi. Për te batutave sepse jemi live, në çfarë momenti i orientuar apo je sugjeruar të mos godasësh, të mbash një qëndrim të caktuar? Është tani. Është momenti tani mos na ndërprit edhe ato humor. Edhe ato humor që kemi. Nuk është edhe një tentuar të orientohet tani, opinioni. Tani nuk kemi për nuk kemi art për vakimin. Po, dhe jemi në fund të minutazhit po, si gjithmonë. Po, ti gjithmonë ke minutazhin im. Ka të drejtë çaqja që ne kemi trafik të rënduar në mënyrë të tmerrshme, se jemi nisur në 4 për të ardhur në 6, e këtë e dim dhe unë dhe çaqja. Siç ka të drejtë që ne kemi një cilësi ajri të papranueshme fare në Tiranë sot. Se po e marrim të as oksigjen s'kemi, s'po unë bëtëm duke blerë alvokas atje, për të apër më shkrit, unë këtë e di. Edhe shpresoj që këtë një shtet e të marri përgjesi kësaj pune që ka shumë vite që e këthyën Tiranë një gjungët pabanushme, me shumë sukses. Unë jam, po shkoj 60 vjetë Tiranë, edhe nga ana qatë temun të historike, nuk e gjej më qytetin tim, lagjën time, nuk u zhvillua Tirana në extension, të hape. Po protesta e djeshme ku hynë gjithë. Protesta e djeshme nuk ka lidhje me këtë. Pra pse kemi këtë problemin e madh të oksigjenit të trafikut, duhet ta dalë edhe ky. Jo, secili t'i japim vetëm. Pra ne kërkojmë, pra pak zëri im, e atyre 5 njerëzve që mund të përvajsoj ose mendoj si unë, ose qofsha edhe i vetëm, kërkojmë çdo gjë të ketë vendin e vet. Të trajtohet me etikë dhe me ligj. Nëse s'ka ligj parashikuar me etikë, nuk po themi më tepër se kaq. Por fakti që kemi një hall të madh, zato do tolerojmë të tjerat. Prandaj çaja unë mendoj që pak se edhe problemin e trafikut, e problemin e ajrit, na doli edhe këta na pengoi rrugën. Është mirë, në rregull. Kjo ishte kërcumi sa marr thot populli. Mirë, unë ju falenderoj që ishit në studio. Edhe ne falenderojmë që na thirrë studio. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak.